Edhe pse hyrja është falas dhe ndodhet në zemër të kryeqytetit, numri i vizitorëve vendas në Mozaikun e Tiranës është i papërfillshëm, krahasuar me 3 muajt e verës së 2019-s. Kjo shifër lidhet edhe me mungesën e turistëve të huaj për shkak të situatës së pandemisë. Absolutisht që pandemia ka ndikuar, është bërë e pamundur që vizitorë vendas dhe ato të huaj që vinë në Shqipëri të jenë prezent. Në gushtin e kaluar ose korrik muajin që lam, shonë nga 2500 deri në 3000 vizitorë, si vjet është përgjysmuar. Ky monument kulturi i kategorisë së parë i përket shekullit të parë pas Krishtit dhe tregon për lashtësinë e qytetit, po ashtu edhe për stilin e jetesës dhe besimin. Stema e mozaikut Tiranë që mendohet që simbolizon diellin, sepse jemi në një periudhë që feja rreth shekullit 4-5 nuk e kishte atë zhvillimin e saj, ndërtuar nga tesra gurlumi, ceramike dhe mermer. Simbolizon, mendohet që simbolizon ciklin e jetës, sit arkeologjik që ka qenë vilë rustika, dhe mendohet që mund ishte edhe një në thojza si një shtëpi pushimi për atë kohë. Dy turistë francezë kanë preferuar të vizitojnë mozaikun edhe në këtë kohë pandemie. Yeah, first time. Është hera e parë që vim në Shqipëri. E zgjollëm sepse ishim kurashtar ta zbulonim. Tani po shikojmë Tiranën dhe më pas do të shkojmë edhe në veri dhe jug të Shqipërisë. Mozaiku është tepër i bukur edhe ky monument është tepër tërheqës. Mozaiku i Tiranës është zbuluar në vitin 1972 kur po gërmohej për ndërtimin e një bloku banimi.